Po është realitet ai se çdo njeri veç mas zhvillon bisedime me mandatarin. Po të kishte qenë një blok, atë do të ishte dhënë njerët pjesë që të bisedojnë në emër gjithve. Faktin që BDI përfaqëson edhe Aleancën për Shqiptarët, ato janë një blok që bisedojnë me mandatarin, përsa Lëvizja Besa i zhvillon bisedimet veçmas.